Çmimet e biletave të avionit për rritën në Europë dhe më gjerë, duke lënë shumë prej nesh të pyesin veten nëse ditët e fluturimeve të lira kanë mbaruar. Linjat e gjata dhe ato të shkurtra janë prekur me çmimet e biletave në Francë, u rritën me 23.6% në krahasim me vitin e kaluar. Çmimet të fluturimeve ndërkombëtare nga Britania u rritën me rreth 18% sipas faqes së internetit të rezervimeve të udhëtimeve kajak. Pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia, sanksionet mbi portet e karburanteve kanë shkaktuar spirale të çmimeve. Drejtori ekzekutiv i EasyJet konfirmoi se për shkak të rritjes për 71% të çmimit të naftës në bazë vjetore, tarifa mesatare është rritur me 31%, karburanti përfaqëson rreth 30% të kostove të transportuesve një rritje e mprehtë të kostove të mirëmbajtjes lidhur me mungesën e metaleve të caktuar dhe zinxhirët e ndërprerë të furnizimit kanë kontribuar gjithashtu në këtë fenomen, por edhe rritja e pagave në sektorin aviacionit. Pavarësisht rritjes së qmimeve dhe inflacioni që shtryth kuletat e konsumatorve, nuk ka ullet të kërkesës për fluturime, ma di kërkesa për to për këte i kalon disponu e shmërin, pavarësisht lehtësimi të kufizimeve dhe hapjes e botës vitin e kaluar, greve dhe anulimet quenë në kaos shumë udhëtimet të shumë pritura, kjo kanë zitur më shumë dëshiren e ndrydhur për udhëtim. Disa aeroporte se Shiphol i Amsterdamit dhe Heathrow i Londrës aktivizuan kufirin për numrin e pasagjerve që mund të pranonin për të zvogluar në dikimin e mungesës së stafit, kjo i detyruj linjat aerore të reduktojnë oraret e tyre, me më pak vendet të disponueshme në krasim me para pandemin, kërkesa po të i kalon ofertën, Në këto kontekst të rritjes së çmimeve, shumë linja ajrore arritën qarkullim më të lartë në 2022 se sa përpara krizës, edhe pse kapaciteti mbetet i ulët. Megjithatë, çmimet e karburanteve mbeten të larta dhe rreziku i grevave të mëtejshme duket se do të jetë protagonist edhe këtë verë.